Me këtë idenë që i dhe tu që televizioni... Tani, më dhanë si porosi shokët këtë gjë që duhet të thuani të shokëve të sekretariatit Komitetit Qendror që ne do të bëjmë çmos që orientimet që do të jepen në këtë mbledhjet, vendimet e sekretariatit, t'i zbatojmë sa më mirë, edhe të bëjmë vërtet një kthes cilësore në kinematografi. Me gjithë sukseset që janë arritur, ne jemi të ndërgjegjshëm që kemi shumë për të bërë dhe që jemi në një moment delikat të kinematografisë. Në një moment kur na duhet të mendojmë shumë dhe të realizojmë një kthes cilësore, sidomos në drejtim të thellimit të realizmit të filmave tanë, të trajtimit të problemeve të rëndësishme dhe të mpreta të shoqërisë, të mesazheve të mëdha filozofike që duhet përshkojnë kinematografinë. Dy mendojmë ne janë problemet kryesore kyçe që ka sot kinematografia dhe që do të kushtëzonin këtë kthes cilësore. Përveç orientimeve tematike që nuk na mungojnë edhe që i kemi, edhe që i njohim pak a shumë dhe duhet t'i bëjmë, është problemi i kuadrit krijues dhe problemi i bazës teknike të kinematografisë që edhe janë materialet e paraqitura këtu dhe që nuk është nevoja besoj të zgjaten. Për problemin e kuadrit, çështja qëndron kështu. Ne në fakt kemi një potencial vërtet krijues të mirë, regjizorësh, më pak skenaristësh sepse i kemi pa përvojë, për arsye se skenaristët aty kanë lëvizur vazhdimisht, janë marrë dhe pastaj kanë shkuar në detyra të tjera, kështu që kemi një kuadër mjaft të ri, me një eksperiencë më shumë se 4 vjeçare, i vetmi është Nexhatiu që është më i vjetri tani, pavarësisht se ai është i ri në moshë. Kurse regjizorë pak a shumë janë formuar disa regjizorë të brezit mesëm, por me një rrugë që nuk ka krijuar mundësi të kualifikohen në atë shkallë që të bëjnë vërtet një kthes cilësore në kinematografi. Janë djemë të talentuar, djemë të apasionuar, por kanë nevojë që të hapet akoma më shumë horizont për të rritur nivelin e tyre profesional dhe për të rritur pastaj dhe nivelin e kinematografisë, sepse niveli i filmit është tepër i lidhur dhe i varur nga niveli i regjizorës. Kështu që ai kualifikimi i mëtejshëm i kuadrit dhe veçanërisht përgatitja e regjizorëve të rinj është pika më delikate e kinostudios në fazën e tanishme. Në qoftë se ne nuk do të përgatitim regjizor me një bagazh të vërtet profesional edhe ideologjik, natyrisht po profesional në kuptimin e rritjes së mjeshtrisë së tyre, atëherë kinematografia do të mbetet në këto nivele që ka sot. Ne duam që të kemi regjizorë që të kalojnë anagnostin, të kalojnë edhe disa nga regjizorët e tjerë që kemi sot. Si le dhe mjetëri, pa? Si le këtë kalojnë? Po të mos e kalojnë, disa kanë dalë në pension, disa dalin brenda një 5 vjeçari, kështu që është një problem tepër akut përgatitja e regjizorëve të rinj. Tani rruga që është ndjekur deri tani te ne, ka dhënë dhe ne, për shembull, bisedova me Bullgarin, me disa të tjerë, edhe pash që ne mund të hapim një stend atje. Problemi që ndron që duhet paguar qiraja e stendës, një qira për të marrë videokasetën, edhe duhet të hedhim disa filma më të mirë që mendojmë ne në video. Në mënyrë që video mendojmë ose? Po. Të tregojmë. Gjithashtu duhet botojmë mirë dhe se kanë edhe atë plakatet, figuracionin e kanë të një niveli të lartë që mund t'i bëjmë edhe ne, nuk është në një gjë kaq e vështirë. Është më i keqi në ku ata vetë nuk i gjerojnë filmat e tyre me këtë. Ku i shesin, unë nuk e di, me thënë drejtën se mbajnë djallë me ne dhe me në një vend tjetër kështu nuk i shesin. Dhe për fatkeqësi nuk dërgojnë edhe vlerat e tyre më të mira, po dërgojnë edhe vlerat e tyre më të këqija të filmit. Si me thënë ato mbeturinat, mos u zgjatë këtu prasju teknologjike që ne i dimë dhe i konstatojmë këto gjëra. Përveç kësaj dhe të gjithë teknikat tjetër jonë e xhirimit ka probleme të rëndësishme sepse ka një kohë shumë të gjatë që ne nuk kemi marrë as edhe një aparat xhirimi të ri, teknik të re, dhe tash është bërë këtë një gjendje këtu që do duhet shumë për të rinovuar në gjithë atë teknikë. Nga ana tjetër, për arritjen cilësore këtu të kinematografisë tonë, ka një rëndësi shumë të madhe këtë energji e brendshme në kinostudios. Sepse kinostudioja punon me një formulë dhe me një strukturë që vjen prej kohësh kur ne kishim bërim 2-3 filma. Tani 14 filma janë një industri e madhe dhe kjo industri e madhe kërkon një logjik tjetër organizimi, një mendim ekonomik më shkencor, më të studiuar dhe më dinamik, që t'i përgjigjet sa më mirë artit të filmit. Sot gjithë energjia jonë nuk derdhe plotësisht në sheshin e xhirimit në artin kinematografik. Duhet një strukturë re që të mund të organizojë këtë. Drejtorët e filmit i keni ekonomist? Drejtorët e filmit kemi ekonomist,
puna është që në grupin e filmit jo të gjithë njerëzit janë të interesuar për filmin. Unë jam interesuar sepse unë jam krijues, unë bëj vepër, unë duhet të dal me të, duhet të lavdërohem, thjesht po të thas. Kurse numri i madh i njerëzve që janë jashtë këtij interesi këtu, ata janë inert, janë të mefshët, janë indiferent, s'kan interesa. I vetëm interesi tyre duhet të kanë ata arzën ose tufën e vogël tyre në konceptin kinematografik. Këtu që duhet me sa duket të di që të krijojmë një mundësi këtu të një shpërblim ekonomik të siguruar që ai të jetë interesuar këtu për filmin. Ndryshe këtu ai nuk do të jetë. Dhe kjo është energji shumë e madhe. Ne na zgjaten afatet e filmave për këtë punë, nuk gjirojmë për mungesa banale, indiferentizmit të njërit të tjetrit të tjetrit. Kështu që e shoh si një moment shumë të rëndësishëm nevojën në këtë situatë, në kërkesat të rritjen kualitative, çlirimin e kësaj energjie të madhe të brendshme. Që do të vijë si rezultati një ristrukturimi që do ta bëjmë ne, do ta propozojmë, do ta studiuar sigurisht, po mbi të gjitha këtë me një studim me një mendim ekonomik. Po një kuriozitet të vogël, se di, prandaj të bëj që kuriozitet. Për shembull, kur bën ti një film, sigurisht kupton nga pikpamja flas kështu e shpërblimit e këto, trajtohesh si krijues. Jo, merr vetëm rolin. Marr një rol si nën punës. Trajtojmë. Megjithatë unë nuk ankohem, sepse unë kam intereset e mia artistike si artist. Mirë, ato morale ti kupton. Kurse si kështu nuk trajtohem. Ti nuk trajtohesh. Trajtohet si krijues vetëm skenaristi. As skenaristi. Kur është i brendshëm, ja ka brenda normës së punës. Kur është jashtë. Ai jashtë po, që sjell një skenar i cili paguhet në bazë të normave të për çdo skenar që paguhen. Maksimumi është 22.000 lekë. Po, që paguhet për atë. Një parantezë do të thoja që shtëpitë botuese po e kryen më mirë se sa ne këtë mision. Për shembull romani i Recep Qosjes, kështu vdekja më vjen prej syve të tillë, në 2-3 kapitujt e tij të mesit, tek deklarata, tek ëndra apo diçka tjetër, me një fjalë, mund të ishte tamam për një film edhe tepër bashkohor, që edhe ne nuk do futeshim me një fjalë në një kuptim të ngushtë në një lloj acarimi, si të thosh tendencios të marrëdhënieve me fqinjet, por është një vepër kështu që flet goxha. Po. Përveç kësaj, unë do të thoja që edhe numri film kosovar të bëjë. Kanë një variant për e kanë bërë atë. Por prapë megjithatë unë mendoj që për shembull në veçanërisht në pjesën e deklaratës Pra, romane nga kosovarët që mund të bëhen edhe historike që do një kangren. 14 në të vërtet është thjesht një shifër. Shqyr që se bën 13. Po, Se do ishte edhe fatalist pastaj. Po, do ishte fatalist. Ja, një ide ka qenë. Dhe është thjesht një shifër, por në fazën e parë të saj kjo ishte mjaft pozitive sepse çoi në ato hop sasiore që krijoi edhe një hop cilësor. Kështu kurse tani me kalimin e kohës është kthyer në një pengesë. Është kthyer në një pengesë sepse duam apo s'duam ne ai diktati I planit të rinë si që kanë mbi kokë. Le të thotë edhe Viktor Gjika, edhe Teodori që është shefi redaksisë, edhe profesori kushdo, numri 14 me një fjalë, edhe unë që s'kam detyrime, si të thoshte, mirë fillta, kështu ndaj planit, sepse nuk jam administrator, prapë kam një shqetësim moral me një fjalë, do t'i bëjmë këto 14 filma me datë 31 dhjetor apo s'do t'i bëjmë. Kështu që kjo duhet parë, jo që të spekuloj administrata e Kino Studios, por që të krijohet një mundësi më e madhe krijuesve të Kino Studios për vepra më cilësore, sepse në fakt ne jemi shumë të gëzuar nga ky vlerësim që ju I bëni filmit ton, dhe s'ka si të mos jemi të gëzuar, por më duket që prapë është një gjë tepër pozitive që ne atje në Kino Studio vetë kemi rast të kemi shumë pakënaqësira ndaj vetes në këtë plan. Dhe unë them që një nga këto mangësitë që mund të ka përcehet është edhe kjo hallka e 14-shit. 14. Do më të likuidohet 14. 14, po. Shukuramis. Po. Ne jemi të ndërgjithshëm. Bardëzias në televizor si shef do të tash. Po. Mirë. Ja tani nuk fillojnë në grupet e xhirimit sepse nuk ndajnë dot kush do ta marr marrëdhësi e kush do ta marr në gjyrë. Ka konflikte. Jo, ka erdhë. Mirë. Kush është